Përshëndetje, unë jam Shpëtim Qordja, sekretari i Partisë Demokratike Dega Shtatian. Jam këtu së bashku me Alma Hoxhën, ndërkryetare e Lidhjes Demokratike të Gruas, dhe Sajmir Mehmetin, sekretari i grupisionit numër 6 në Partinë Demokratike Dega Shtat në Tiranë. Ne erdhë jemi këtu sot për të bërë verifikimin e firmave të delegatëve që kanë firmosur për kuvendin e datës 11 dhjetor. Dhe ne rezultojmë që nga 86 delegatë që Partia Demokratike Dega Shtat Tiranë ka pasur në kuvendin e kaluar të korrikut, 26 për tyre kanë firmosur për lehen e kuvëndit. Partia Demokratike e Gashtat ka një struktur për 78 vetash e në delegat, plus 5% janë nga Lidhja Demokratike e Gruas dhe 5% nga Forumi Rinor i Partisë Demokratike. Do më thonë që ka 78, 4 gruaja 82 dhe 4 forumi 86. Nga këta 86 rezultojnë se kanë firmosur 26. Unë kam marrë autorizimin për të bërë publik emrat e delegatëve që janë për të mbledhur kuvendin e 11 dhjetorit. Përveç tre emra që nuk pranuan të bëhet emri i tyre publik para syve të tyre. Atëherë po lëzoj emrat si më poshtë. Shpëtim Qordja, sekretar dege. Radovan Çela, sekretar funksional. Renald Grisa, sekretar funksional. Veledin Nanaj, sekretar funksional i degës. Denis Qazimi, antar i bordit qillues. Edmond Tironomi, antar i bordit qëllues. Gjovani Syla, antar i bordit qëllues. Miranda Rushiti, antar e bordit qëllues. Gjulian Tota, antar i bordit qëllues. Artan Arkagjiu, kryetar i grupseksionit 10. Avnit Tobli, kryetar i grupseksionit 2. Erat Shula, kryetar i grupseksionit 5. Genc Hajdaraj, kryetar i grupseksionit 1. Kalosh Zunalari, kryetar i grupseksionit 3. Adnan Pregu. Adnan Pregu, sekretar i grupesionit 10. Alen Toro, sekretar i grupesionit 6. Besmir Adiej, sekretar i grupesionit 1. Darius Vishkurdi, sekretar i grupesionit 3. Endri Kamani, sekretar i grupesionit 5. Lulzim Dangli, sekretar i grupesionit 2. Sajmir Mehmeti, sekretar i grupesionit 6. Agron Beka, kryetari seksionit 19.05, Ber Begeja, kryetari seksionit 18.90, Besnik Petrela, kryetari i seksionit 19.10, Denis Hoda, kryetari seksionit 18.92, Elton Liga, kryetari seksionit 19.01, Endri Nodi, kryetari seksionit 19.03, Englant Hasrama, kryetari seksionit 18.86, Fadil Qela, kryetari seksionit 19.15, Fatmir Sharti, kryetari seksionit 18.91, Florenc Hoxha, kryetari seksionit 18.82, Gendi Haxhimali, kryetari seksionit 19.16, Mario Gjevori, kryetari seksionit 18.99, Redion Hoxha, kryetari seksionit 19.14, Robert Pane, kryetari seksionit 19.09, Shpëtim Pallaveshi, kryetari seksionit 19.06, Skënder Berisha, kryetari seksionit 18.83, Skënder Margjika, kryetari seksionit 19.20, Gjevdet Koçeku, kryetari seksionit 19.19, Alma Hoxha, delegate e kuvendit kombëtar nga Lidhja Demokratike e Gruas, njëkohësisht edhe nëmbretare e Lidhjes Demokratike e Gruas degës 7. Liliana Liga, delegate e kuvendit kombëtar nga Lidhja Demokratike e Gruas, njëkohësisht kryetare e Lidhjes Demokratike e Gruas në grupeksionin 9 Partisë Demokratike degës 7. Malvina Liga, delegate në kuvendit kombëtar nga Lidhja Demokratike e Gruas, njëkohësisht sekretare funksionale e LDG-s degës 7. Menada Bregu, kryetare e forumit të Rinor Partisë Demokratike Dega 7 Tiranë. Kto ishin? Ja këtë verifikimi kishte persona të cilët kishte formular, por ju thanë se nuk kishin firmosur? Jo, nuk kishte asnjë person që thanë nuk kanë formular, të gjithë pranuan që firmosur, të gjithë të 46 delegatët do jenë pjesëmarrës në kuvendin 11 dhjetorit, por vetëm 3 delegatë thanë që nuk duhet ju bëhet emri publik. Verifikimin e bën me anë të telefonatave? Me, janë marrë të gjithë në telefon.